Vendimi i gjykatës nga anale të kësë është pranu gjithmonë, pavarësisht që dhe ka qenë verdikti i saj, dhe pavarësisht që la parë ka dërgu rastin në gjykatë për qartësu, për zbardhë, dyshime dhe qëndrime të caktume. Këtë rast, gjykata ka konstatu që vota e një deputetit ka qenë e pavleshme për shkak të vendimit të premë të gjykatës supreme, e që në fakt ka të bëjmë organet tjera kushtetuse, ka të bëjmë KÇZ-n, e cila ka certifiku deputetin dhe nuk ka qenë varshmëri, praktikisht në dam të tjetër ku qeveria pagun çmimin tash të legitimitetit. Ne do të garojmë për dalë fitus, natyrisht, si gjithmonë, dhe lista jonë do të përbënë emna ma kredibil, ma përfaqësues, dhe për kunder garës vështirë që pritet me qenë. Nuk do t'jete letë, por natyrisht që ne konkurojmë për dalë fitus këtë zhvillje. Nuk pritet ndoshta në raport me LDK në mendot kur gjo tjetër, pos që LDK-ja parimisht do të garojnë vetëm nëse arrime ndërtu koalicione ideologjike ose koalicione parimorës që është jetë krej tjetër, por jo me rival politik. Nuk pritet me pas koalicion me rival politik. Rival politik është vetë vendosja edhe për DK-ja.